Grupi legendar i rockut Elita 5 sjell pas 10 viteve albumin e ri. Rockerët shqiptar nga Tetova në prezencë të vjetra fansave, artistëve dhe intelektualeve kanë promovuar në shtëpinë e kulturës në Tetovë albumin Mohikani i fundit, i cili përmban 11 këngë. Ne kemi dhënë mundin që t'i japim më të mirën për këtë album, kemi përzgjedhur edhe këngët. Publiku do t'i mbetet që të vlerësojë është albumi më i mirë apo jo. Bashkë me albumin është promovuar edhe videoklipi i këngës Më fal, në të cilin përshkruhet një lidhje dashurie mes një vajze të re dhe një ushtari. Në muajt e ardhshëm pritet të promovojnë edhe dy klipe të reja nga albumi Mohikani i fundit. Antarët e grupit Elita 5 premtuan se ky nuk do të jetë albumi i fundit në karrierën e tyre. Mohikani i fundit është rastisht. Mos ka të bëjë si albumi i fundit, si shoh shpikullimet e njerëzve, po është një luftë që ndodh nëpër estradën shqiptare. Muzikën shqiptare edhe mundohemi në formën tonë aq sa është e mirë ose këtë zis të dëblesojnë vetë njërzit të rrim besnik muzikës që i kemi konsumu edhe i kemi bë gjatë 20 vitit e kalume. Pas promovimit të albumit në sheshin e qytetit të Tetovës, Elita 5 kam bajtur një koncert të madhë para mira fansave. Me koncertin e mbrëmshëm të grupit Tetovar është përmbyllur edhe vera kulturore e Tetovës për këtë vit.